Kanë zbrit pi kerrit, më kanë nalë, tha na jena që shtu, pa shka unë s'do isha më Ku të donë. qafën ata si? Nuk e di. Nuk e di. Ha. Ti puna me Albinin se jena na. Edhe ka hi për leshë që shtu. Jo pse ti me Albinin, e jo këne, unë shpesh që vetë më shqip më thonë. Po i marrë shpesh, po për leshën. Njerë me vlla, Ata kanë thonë, vish, vllavin e kum pa shtrit, për gjallë se kum ditë. Gjallin e kish pa prej kosaj. Po. Kosa, kësha ka pasë ndonë nuk di. Gruja vet, fëmija vet krejt, puna Albinit. Se na qetin Se e ata më kanë mësu dikush që këne është. Këta gazetarët. gazetarët, Po, gazetarët, i thonë. se tash gazetarja që ka bërë lajmin, ajo me të drejtë për shembull tash është shumë e indinjuar, shumë nervoz për shkak që u sulmu shumë. Edhe ajo thotë që ja ka thonë edhe ti. Tani unë i thash, a ke ingjizu? Më tha, jo nuk e kam ingjizu, tani është një video tha që ti e ke thonë. Po e kom thonë se unë si më koni me qënjuna, po mërë vesh. Ju më koni i hupën krejt. Pa ata mësojshin dikush që kënena, pi atyne. Kush? Jo pse ti me Pi Albinin, gazetarëve që shqip që i më koni. ka i konflikti puna Dhe, me që Albinin jo se kështu, jena ta na. më pse ke mu ty që Edhe shtu ty ka që hi shtu, për po leshë mërë që vesh. shtu. Jo pse Po ti kush e kanë ata gazetarët? Nuk e di. Nuk e di. Se unë si i morë pi spitalit, pi policisë, më konë, se më e japa ditoja ata, po mërë vesh. Edhe më konë në spital, më kanë japë se si serumi, mos me ditë ku jam. E që kjo intervistë kur është? Kjo nuk e di kur, as se më bjen mend kur. E ku je që të ti? Që tu më do këtë jem poshtë. Okej. Po, poshtë jem. Që tu të banesat e reja, që aty më kanë nalë mu. E jo këne, unë Që aty, shpesh që që aty, që aty më kanë nalë mu. Sepse, a pe kupton? Po, po, Tash ti, kuptoj jo, tash ti, Po, dhe që aty më kanë nalë mu. po. Nëse bën shtëpit mos u dok në kamerë ju lirit na. A di pse? Se situata është pak më serioze se sa që u pa më herët. Këtu tash i kam udhëtu prej sepse kjo hyn dikastere tjera, nuk hyn vishte Qa ashtu? hyn shumë axhan. Që ashtu. Kështu që tash që kjo deklarat e jotja, nëse ti po thu që ty të ka thonë dikush me thonë. Po, më kanë mësu burë, gazetarët. Po qysh ka ardhur puna me të mësu ata? Pitushit më mësojshin, fol qishtu, qishtu, din me gojë, më bëjshin. Okej. Po pse me Albinin? Fal me Albinin. Po, që si të më kanë thënë dhe mu me fol. A po kupton? Po ama në kolegjik, se dhe më thënë i bjen që ty të ka sulmu dikush pse jemi Albinin, që shtë i bjen ti po thu këto. Po, dhe ata dhe më kanë thonë, puna Albinit. Ftoj ti puna Albinit. Po mërë vesh. Po jo marrë shpesh kum bërë për leshën. Fëmija vet krejt, puna Albinit. Se na gjetin e puna Albinit. A e ke tregu ti shta në polici? Ja. Që të kanë thonë Jo, gazetarët jo, me thonë jo, kështu? jo, jo. A të kanë pyet policia për këta? Ja, Për këtë deklarat? Ja. A u kanë këtë policia e angazhume që mos me dalë kja? Si në kunë të angazhuar, si në kunë të për spitalit, pi Abalantës. Ata veç ishin kunë që aty gazetarët, edhe që më kanë nalë pi kerrit edhe... O, ky i ka marrë dy gjekona cecuse. Edhe dy hapa narko. Nuk ka ditë vetën se E, ata më bëjshin, pa, po kupton, se më thëshin fol qishtut, fol qishtut. Se e ka po në gjonën e djalit vet. Shtresi. Po. Edhe i kem thonë, a shka po di tash se aty si unë kom gjone. E kem Në kunë 5 a 6 në kunë Ama- 12. i vogël i kish thonë bëne që to e kish boki. Që tjerë. A di pse, se në njëjtën kohë ka një hetim tu bë Këtu për vota nuk ka. Për leshje. Kisha kallzu vëlla drejt. Mo kon, E dini dhe ma alla më kunë për vota. mo kon na kishim Apo kallzu. kupton? Po, ani, qëre, se që tash ti, edhe kjo, se dy, këtu janë, vetëm një minutë, se këtu dy janë akuza. Akuza e parë është që ti po thu që këta të kanë, dikush prej gazetarëve të kanë mësu. A mund është prej, qysh ka ardhur puna me të mësu? Po, më veç më kanë nalë, mu tha një pyetje, tha puna rastit djalit. Po, Thash unë nuk kem ngjarje. Po kupton? Edhe më tha thuj që kështu ti. Edhe unë nuk fol. Se s'kum ditë çka. Kush u kon ai person? A u Nuk e kon di, çika, u kon djala? Duket si i qiku kon. Çik. Po nuk muj me asi se më kanë marrë vesh pak. Nuk është as çika, as aty një djalë, as ku gjë s'ka të bëj, por sipas të gjitha gjasave është një tjetër person i përfshim. Në videon paraprake dihet kush, po kush është ky par avokati? E ka thonë dikush ajo? Kush u kone ai që të ka thonë që advokat është? Po ta s'peshtin në listë. Pse jo, shtire se qajtë ka Ja. ka ty ti me fol. Jo, bra, ta leja hequ, se du të me hi nga tresa më të tani. Qysh kam i Po merr vesh, Aha. më kanë gjizu pak edhe, Okej, u konë i Gjakovës të apo nuk e i di, Prishtinës, nuk e di, nuk e di. E ke folë ti masanin me për këtë për këtë punë me ta? Po, kom folur në plan Kosovën. Po po, atë jam konën. Po a ke folë me këtë personin Ja, s'kom që folur. të ka që të ka th... se okej, gjendja e jote, po e, gjendja jote me përmend emra, se për shembull ti ke përmend emra këtu të Po, dhe po ata më kanë thonë mu, se s'kom dit, thuj ti kështu të fol, ti kështu të fol. Po merr vesh. Ata si Po. kun tujt Gjakovës ata. Po, ama që do të më koni vetëm se kjo tash, a kjo është akuzë e jotja, a? Po. Kjo akuzë e jotja, kjo mundet mi kushtu. Ja lëm fajin jo, dikujt kjo s'ka. mundet mi kushtu me bërg dikujt na. Në këtë rast a personi që të ka shtyty me me thonë. Edhe pse kjo nuk ka dalë. Do të thonë e, do të më Po, koni normal. sigurt nëse e, kjo ka ndodhur për një me që të ka thonë dikush. Me thonë. Mësu që shtut. Po kupton? Në kun 2-3 vet. Po ty as të do pak e çuditshme që po të mësojnë atë që po të mësojnë ata për Po, politika, po, s'di, s'di, për s'di. emrin të një politikanit. Po qysh më do këtë çudit që mune, veç kom fol. Se më kun jo hapit shumë. Fol që shtut edhe kom fol. A u kon dikush tjetër me ty këtë? Ja, Veç ti e kanë. veç unë jam kon. Kur me ta na si kishim lonë. Bishe kun kanë nalë për të rruga, të kthesa, këtu shit poshtë, të, Mhm. të banesa, që aty më kanë nalë mu. Gazetarët e Syrit TV thonë që ata i kanë dalë dikush dhe ju ka propozu një intervistë me babain e viktimës. Se unë jam- jam kon me, me një djalë të motës, se ti me kanë jam kon me herë. Mhm. Se më kanë pru pija ballantës. Veç më ka zhdy pe që aty, tha. A më- se këtu nuk po kuptohet ku kanë qëllimi, a kanë qëllimi me dëmtu kanë, Unë nuk di. se këtu Se po unë i thot, kom pas ilaçet e mia. po be di. Apo kupton? Ata më kom, që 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 më konë 2-3 vet, me pi aty ishtë më bëjsh të fulit, qështu, qështu. Apo kupton? 2-3 vet. Po dhe në konë. Janë kanë 2-3 vet, Po, 2 deri në nuk e 3 di, vet, po. 2 deri në 3 Nuk e veta. di asin gjok, kështu. Sa kamera janë kanë a e din? Një. Një kamerë u kanë. Një. Edhe janë kanë 2-3 veta tjerë. Po, Ka i konflikti puna me Albinin se na na. të qoni quj ata drejt. Edhe ka hi për lesha qështu. Se i bjen që puna me Albinin jena na, do të thonë dikush se i bjen këtë që di- dikush të ka sulmu djalin tan për shkak që jena ju jeni me Albinin. Qa ajo e bjen? S'ka kup Po. qysh. Qa e bjen? Nuk ka Unë po kuptim. kom pa që ta, kom thonë qysh, kom folur në kështu. A kupton? Që tu je çfarë në çfarë pozite, çfarë çfarë koje që tu masave që e ke marrë vesh ose çka ka çka ka ndodhur përpara kësaj në intervistës. Që kjo, kjo më ka donë të nesit mu. Nesit, Ka i konflikti puna Po se me mu më Albinin qenë se atje, na na. të nesit. nesit kur je liru. Po, po. Çka ke marrë atë kur e kanë në spital? Ku mo që si qëcuse. Qetësues. E këtu në çfarë gjendje e kanë kur e ke bërë këtë intervistë? Në qëcuse jam konë në këtu. Qetësues. Po, se unë s'kom di A të kanë dhënë dokument ata në spitali ku të kanë lëshu, që të kanë dhënë qetësues? Jo, këtu në ballon të më kanë një punë qëcus. A të kanë dhënë një farë letre? Ja, se më kanë një letër. E pse mendon që kjo video nuk ka dalë deri tashti? Nuk e di. Se u bë pak ftoft, u vesha. Kjo video sipas Syrit TV nuk ka dalë, pasi vet babai ka thirrë dhe ka thënë që ja bën mos më transmetu se nuk kam qenë mirë kur e kam dhënë këtë deklaratë. A keni një farë menimi ti kështu pse tu ka thonë kjo ty? Edhe Me ka hi thonë. Jemi se s'kom dit. Se S'kom dit, se unë kom pas mend të djali. a e ke diskutu me këta tjetër dikush kur krenor këtu? Me këta kushërit ose dikon e vëlla tanë nëse për çto? Po i kom thonë se kom fol gabim, që tu se dhe jam konë emocionun. Me të shpije s'kom fol. Mas ti më ka dalë pijuni. Kom fol gabim edhe dikush më ka thonë me fol kështu ka dallim. Qartë se shihet që personi në fjalë është ty me thonë për dikujnë, ha? Por tash nuk po din shumë me u arsyetu. Apo okay. Okej. mas jam kfill. Atë të ka thirrë mintori juve, ju ka thirrë. Mhm. Okej. Se kjo mitë tashmë u verifiku prej prej meje. Normal, se unë t'isha Ama- kon, ama- isha kon vend vendishim, unë s'kisha fol të sene. Po, ama situata situatën e ke bë serioze. Mm, Po, me këtë deklaratë. po ata, unë i qësha, po këta ata thek, që që shtu, që shtu, unë shka kom di. Tash ti ku të më thu. Po be, Po po. qëp qatë gjendje, jo. fol që shtu, fol që shtu. Po ti s'po me fol kur pse të thamë me fol. Po ata gazetarë, si Po të di, edhe unë po, gazetar jam, po, nuk- tash ata pse unë thuj thamë- që shtu, thuj që shtu. Edhe një herë, nuk ka asnjë fakt që gazetarët e kanë shtymë do të këtë, të këtë deklaratë. Por ka fakte që çaj avokati, që ky po tutet me përmend, e ka shtymë do të deklaratë. Kush është çaj avokati? Apo kupton? E tani, e, që kjo deklarata, atë kanë vetë ata një herë për që deklarata me Ja, qita s'm me kanë qita, vetë. ku gjë e të sen? S'm kanë vetë sen. As policia nuk u kanë këtu për këtë Ja, sen. ja, s'u kanë për këtë rast, as policia, as kërkush. Se ka raportime që policia e, ka... Thirë. Po tash nuk e di, a kanë thirrë mos me qit për shkak që ty të kanë shti me thonë, ose për shkak që ti e ke thonë efekt e masane ke ra, i ke ra pishman, ose nuk po kuptoj se këto janë dy tri teori pse e ka mujt me ndodh kjo. Po dhe, po as policia se din këto. S'kena jap deklaratë e heq. Jo, se këtu është situatë serioze, nëse dikush e ka shty këto, me thonë që se sene, ajo e bjen vepër penale do me shku në burg për këtë sene. Problemi është që nëse Po ty ta ka shfrytëzu dikush situatën për me thonë që ta. Po, njëjtën kohë tani, ti nuk e ki atë fakt që të ka thonë ai dikush. Jo dhe, Ti s'ki fakt. se ata kanë hec fill. Se është shumë gjithashtu e çuditshme pse ata e kanë injizu këto edhe nuk e kanë Nuk e kanë qitë. qitë. Nashta pse tani masanet i ke thonë që i ke la pishman? Jankus. Po vëlla unë që shumë konë, që Ha. Edhe flokën e djalit unë s'kum di çka më thonë. Edhe ata ka mira s'bën më arë, ky flokën e vetën zërë. Se ekziston, që ekziston një teori këtë që po folet që kjo kanë Se ka shti kërkush. kjo jo, Vetë i ka arë me fol qashtu. Nuk ka që ka shti dikush ta me fol pra. Ja, ja, më kanë thonë edhe dërrethi që shtu t'jenë kun Albert. Po, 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 pe neve. do Unë të si ka një, shti jo, kërkush. jo, jo, për jo, neve. kjo aty në gazetarëve po thotë kjo. Kjo, po kjo po ata gazetarët më kanë shtimë thonë. Jo, jo njerëzit. Që pija në s'kish kështu të më kun jo. Në rrugë. Rrugën kanë nalë. As një gjatë që dhe o konë se më ka qitë as tek. Okej, Unë se e kitën çuna. një. Ekziston ekziston edhe një teori tjetër që thuhet që këtu dikush një parti e caktuar ka ble vota, u shpërnda parja, Këtu s'ka ble vota. Më dëgjoj, më dëgjoj deri në fund. Teori pa, veç teori, nuk është kështu tash njerëzit e, po flasin për çfarë sen. Që e, janë pagu paret, që dikush nuk e ka kry punën që është pagu paret. Aty është këtë gabim. E tani u ndërlidhte që kjo video, a po kupton këtë domethënë? gabim është. Çore, ekziston një teori për para, domethënë. Po, po. Se kjo edhe ka të bëhet se i blejnë votat. Domethënë kjo ekziston. Kjo që ekziston. Kursi, Po ama djali jo s'ka këtu. pas leje. Po nuk ka lidhje. Ai ka mujt me kon viktime Jo, krejt. jo, jo, ne ne- tash edhe ne- shënimin atje në koftë. Pe, nuk ka lidhje aja ka pas drejt, as ka pas drejt, po. Unë po them që ai ka unë s'po ai ka unë s'po them që ai ka shku për shkak që që sa po them ai që ka ai ai ka psu. Ideja është mos e ka psu ai prej ndaj problemi tjetër që s'ka pas hiç të bëj me ta, e që ka pas të bëj me qita. Djalin se kam mësu. A, a, që ka hangër që ai djal, që ai Ja, djalit, ja, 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 ka hongër puna për leshe dhe fëmijëve, këtë, këtë, për çdo sen i ki deklaratet në polici. Tamam drejt. në polici, në prokurori, a ka dikon që përmendet që këtë deklaratë Ja. e kanë? Hiç, Aty nuk Hiç. nuk o puna votëve hiç. hiç së puna votë aty. E ki dhe në shkrimin tem, Da drejtësi I ki dhe fjalë që që kina jap. Ki fjalë. apo kupton? Mhm. Nuk e ki ti për puna votëve që tu. Ja, ja, ja. Pra, Po që kështu që në kun rreth nuk i ngjo. Veç më kanë zhdryp pikë e rrit, më kanë nalë, tha na jena që kështu. Pa shka unë s'do isha më Ku të ndonjë. qafën ata aty? Nuk e di. Ndoshta ka ardhur dikush që Nuk e di. ka thonë kështu, hajt fal. Ky ka fol. Sen s'di unë. Se unë tani e të rrit kështu serioz. Edhe Kur si ke më japi folt, sërë kur unë. ke folt ti? Po, A je prezantu si baba i viktimës? nuk e di që aty, s'më vjen mend hiç. Se është me rëndësi se, se çka të kanë intervistu. A të kanë intervistu ata ty si baba i Ja, djalit? ja, veç më kanë qitë Veç qartë. të kanë nalë. Veç më kanë nalë, edhe A unë është për detaje. Përshëndetje, po, si jeni? Po. Çka të kanë thonë tani mësene? A unë është më nalë me thonë? Një Jo, deklarat? tha, i na ardh, tha, pi s'dikoj, do tha veç një... Nuk ka lidhje, po. Po, tha një, një inqizim. Po. Thash unë Për? Nuk Për që të muj- rastin që të, po? Nuk muj, thash unë jam i mëcinu në botë. Po. S'muj. Tha veç pak, tha. Okej. Veç pak. Edhe, ma kanë marrë që ti Po, po, veç pak po, ama a thanë ti, ata, ata e ditën kush je ti? Ja, ja. Mu se më folën kush je atë tek je. Veç më kanë nalë, veç ma ka bo ti viktima djalit, apo Okej. e baba i djalit. I kom thonë po e baba i djalit, jo. Okej. Edhe ma s'kom ditë, unë e heq. Falë si s'kesh tash, pi që aty të më thonë gëzini, fol ti që shtut. Unë si ngjish ata. Ata shka folsh një folke tjetri, dhe ti që shtut. Apo kupton? A i ngjemi po ata Ja. tipa që ke, që ke? Nuk i ngjo. Që më koni op. Okej.